Bora Zemani për sënë rënje, ja kush është mbreti i ri Instagramit dhe kush ka shënuar rritje nga personajet VIP shqiptar. Tera World ka publikuar të dhënat e ndjekësve, postimeve, trendeve të Instagramit nga muaj qershor deri në korrik. I pari në listë është Ylli Limani. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili shihet se ka fituar 3 pozicione në Instagram, megjithatë ka pësuar rënje sepse nuk ka qenë trend. Në vend të dytë renditet Elvis Naçi duke fituar 7 pozicione dhe ka qenë trend. I treti në listë renditet Ledri Vula, i cili ka fituar 4 pozicione dhe më pas futbolisti Granit Xhaka me 19 pozicione. Në vendin e 5 renditet Xhensila Myrtezajt, e cila ka fituar 16 pozicione. Më pas lista vion me Bora Zemanin, Malindën, Noizin, Kidën, Loredanën, Tracyn, Sara Hoxhën, Morena Tarakun, Angel Shkirën. Kjo e fundit edhe pse rënditët e 15 a shihet se ka përqindjen më të lartë të të qëndrit trend me 114%, dërko Bora kohët e fundit ka patur rënje. Ajo që bie në syrë në listë është dhe Morena Taraku, e cila është ndër më të ndjekurat.